se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Tani burri duhet t'ia tregojmë rrogën apo jo? Kjo është dilema. Hajde. A duhet që burri dhe gruaja t'ia tregojnë rrogën njëri tjetrit? Jo. Po pse jo? Dakord që ndonë. Ç'të tregoj? Pse? Pse t'ia tregojmë? Thuaj ti më. S'ke fajë më. Dhe cili rrogën e vet? Ç'të ta tregoj ti? As s'ka bova kidejm sot njëri që tregoj rrogën njëri tjetrit. Po detyrimet mujore të shtëpisë. Gjithmonë në çfarë mënyre? Gjithmonë ti gjithmonë. Po në momentin që bashkëshorti për shembull e ka rrogën më të ulur se gjysë për gjysë. Gjysë për gjysëm. Gjysë për gjysë. Po pse nuk duhet që t'ia tregoj? Po është një anë mirë që gruaja të majë çik edhe nga për çefet pra për gjëra. Pra kena më shumë shpenzime. Të mbahet pak. Njerëzit e vet. Të majë për njerëzit e vet. Si ta themon ty, si të ishin plakat e vjetra dikur. Burrit mos e tregot gjitha. E mirë. Mos ja tregon, dakord jam. Thuaj që bashkëshortët duhet të ndajnë çdo gjë me njëri tjetrin. Burre, grua, mishë e thu. Në që i mbanë të fshehur parat, beson nuk mund... Fshehur aparat. Një për një përqindje. Do me thënë të mbanë të fshehur rogën. Jo, gjithë rogën mjë, si su ma ka gjithë. Po gjithë rogën mjë, pra zemra, kure ke 600, i thuaj kom 400. Një për qindë. Tani, këtë gjënë e bëjmë të gjithë një femrat. Mos bëjmë si kur kotë, nuk e bëjmë. Me thënë drejtë... Sidomos kur vinë këto punët të reklameve Instagrami, them, s'ka i zmora kaq, diçka simbolike. Ma, një gjë vogël, nuk i përmbush kërkesat. Të bukur për këtë punën e rrokës, se njefti Vilma Mashën, edhe Vion nga Amerika, 5 vite më parë, filloj punë, kolege Vilma Mashën në digital, dhe me pyet mua, shumë mirë, çfarë diplome ki marrë, shumë mirë, erdhe këtu, super, thatë, do fillosh punë këtu. Po, i thashon të fillojnë digital. Sa ki rrogën? Unë kështu ngjela me gojë hapur. Thashë, okej. Është pyetje që e bëjnë shqiptarët në përgjithësi apo thjesht e bën Vilma Masha? Jo, bëjnë të gjithë shqiptarët në përgjithësi. Po ka disa që e kanë shumë më të theksuar, sidomos taksistët shqiptar. Vilma në duam. Punon ke topi? Sa e ke rrogën? Pyetja tjetër.